sit e gjëj të bien gjurë. Sillni kuror mbretërore, kur erëzojeni Zot mbi Zot. Sillni kuror mbretërore, kur erëzojeni Zot mbi Zot. Zgjedhur nga Izraeli, ju të shpenguar sot. Nderoni atë që me hir ju shpëtoi, kur erëzojeni Zot mbi Zot. Nderoni atë që ju shpëtoi, kur erëzojeni Zot mbi Zot. Zot mbi Zot, ti je Zot mbi Zot. Zot mbi Zot, ti je Zot mbi Zot. Çdo popull fis në këtë tokë, për të lehtë të këndoj. Ati ti thuni veç lavdi, kur erëzojeni Zot mbi Zot. Ati ti thuni veç lavdi, kur erëzojeni Zot mbi Zot. Zot mbi Zot, ti je Zot mbi Zot. Zot mbi Zot, ti je Zot mbi Zot. Kur erëzojeni Zot mbi Zot. Kur erëzojeni Zot mbi Zot. Kur erëzojeni Zot mbi Zot. Zot mbi Zot, Zot mbi Zot. Kur sprovat vin ti mos ki frik, se në dhimbje Zoti na është mik, për të ndes një besim që më shumë se arin çmon. Dhe besnikrin e ti tregon, dhe besnikrin e ti tregon. Kur natën paqen të ndegjej, fryma jote prap fuqi më jep, dhe më shire re çdo mëngjes vërshon. Dhe thesaret e natës ti mi shton, dhe thesaret e natës ti mi shton. Te mençuria jote vi, sepse çdo betej fitove ti. Besimin veç tek ti qëndron. Dashuria jote forduron, dhe rrugte tua mi tregon. Kur i lodhur jam nga mundimi, shikoj triumfin e kryqit. Në hijen e ti do të vrapoj, gjerë
Gjersa punan mua të mbarosh, gjersa punan mua të mbarosh. Një ditë gjithçka e re do jetë, do shoh shpresën në cilën thirre dhe në mbretërin tënde kur të shkoj. Besnikrin e hershme do të lëvdoj, besnikrin e hershme do të lëvdoj. Sa e thellë e gjera e pamand, është dashuria e Atij, të vetmin bir të Tij të jam, të përbuz për ne thesarin. Sa e madhe dhimbja therëse, Ati fytyrën nifshe, por plak që vrasin zgjedhurin, shumë mbi lavdi sjellin. Atje në kryqëlar, mëkatin tim mbi supë mbar, dëgjoj me turp zërin tim tas, që thret në mes të turmas. Mëkatin me mbajtja atje, derisa krejt u solinje, e di që është kryer. Nuk do të mburem në asgjë, dhunti as mençuri, por Krishtin Jezus do mburem në vdekjen dhe ringjalljen. Pse të fitoj shpërblimin e Tij, nuk mundem të përgjigjem. Këtë gjë di me gjithë zemrën, me plak pagoj shpengimin tim. Pse të fitoj shpërblimin e Tij, nuk mundem të përgjigjem. Këtë gjë di me gjithë zemrën, me plak pagoj shpengimin tim. Do lavdrohem në shpëtimtarin, se gjaku i Tij më shpengoi mëkatin, në cilën kryqe qoj, dhe duart e Tij me gozhdi shpoj. Do lavdrohem në shpëtimtarin,
shkatroj, shpëtuesi vetëm përpara Zotit shenjtë, qengji që drejtësin dhuroj, qengji që drejtësin dhuroj. Shpëtimtarin, jetën me gjatë ma ka bler, nuk dëshiroj asnjë tjetër në botë, vetëm në të kënaqësinë e gjej. Do lavdrohem në shpëtimtarin, në besnikrin e ti qëndroj, armiq të shumë drejt meje vërshoj, në hirën e ti unë mbahem fort, në hirën e ti unë mbahem fort. Do lavdrohem në shpëtimtarin, në krah shqipon një lart më mban, jetën ma kurorëzon me mirësi, këngë triumfi do ngrelar. Do lavdrohem në shpëtimtarin, që mpret në qiell te porte art, dhe kur në qiell ai do më thërrat, ta shoh atë do t'jetë parajs, ta shoh atë do t'jetë parajs. Do lavdrohem në shpëtimtarin, që mpret në qiell te porta e art, dhe kur në qiell ai do më thërras, ta shoh atë do t'jetë parajs, ta shoh atë do t'jetë parajs. Përshëndetje vëllezër dhe motra, është një kohë vërtet interesante në cilën ne jetojmë, dhe në këtë kohë, siç e dini ju, kemi pas vështirë që të mlidhemi së bashku si kish, por në Zotit që kemi këtë mënyrë përsëri që të kemi një mesazh nga fjala e Perëndisë së bashku, dhe sot duhet ndaj një mesazh të veçantë me ju në dritën e situatës në cilën ndodhemi. Si mund të mos shqetësohemi, por përjetojmë gëzimin dhe paqen e Zotit. Ne po jetojmë në një kohë kur ne të gjithë jemi të shqetësuar se çfarë po ndodh në vendin tonë dhe në mbar botën. Ne jemi të shqetësuar për shëndetin tonë, të familjarëve tanë, ne jemi të shqetësuar se çfarë do të sjellë e ardhmja, ne jemi të shqetësuar se çfarë po ndodh, ne ndjehemi disi të pasigurt, ne nuk e dimë se çfarë po ndodh edhe çfarë do të ndodh. Dëgjojmë lajme kudo për njerëz që janë të smur, për shtimin e numrit të vdekjes së njerëzve në shkallë botërore. Ne mund të jemi të shqetësuar, mund të jemi të frikësuar, edhe mbase jemi kapur edhe nga paniku, nga çfarë po ndodh edhe çfarë mund të ndodh. Por çështja që shtrohet është si mund të mos shqetësohemi në këtë situatë në cilën ne ndodhemi. Një predikues tregon një histori interesante të një gjyshije të një familje të saj, që ajo kishte hipur në avion, fakt për herë të parë, edhe mbas kthimit të saj, familjarët e pyesin. Një nga familjarët e pyet, po si vajti udhtimi, duke pyetur me shaka. E po, atë mbajti aeroplanin në rregull? Ajo u përgjigj, pa qef. Po, dhe pastaj shtoi shpejt.
por unë asnjëherë nuk e lëshova të gjithë peshën time. Pra, gjyshe megjithëse kishte hyrë në avion, ajo nuk e kishte lëshuar gjithë peshën, ishte mbajtur mbas karrikës nga frika. Shumë nga ne mund të jemi si gjyshja. E vërteta është që ne mbahemi plotësisht nga Perëndia, por kemi frikë të lëshojmë të gjithë peshën te Perëndia. Si rezultat, na ka mbërthyer shqetësimi dhe nuk jemi në gjendje të shijojmë udhëtimin e jetës. Shqetësimi na bren nga brenda, edhe dikush e ka përkufizuar shqetësimin në këtë mënyrë grafike, si një rrëke e hollë frike që rrjedh në përmendje. Nëse inkurajohet shqetësimi, bëhet një kanal që thith të gjithë mendimet e tjera. Pra ne shqetësohemi për gjëra të ndryshme si shëndeti, financat, fëmijët, martesa, shkolla, puna dhe lista vazhdon. Në mënyrë të veçantë, në këtë kohë ne jemi shqetësuar nga situata që ne ndodhemi, nga virusi, nga të banjorat e tij, nga ndryshimet e jetës tonë, nga kufizimet që kemi në jetën tonë, edhe shqetësimi është si një barrë e rëndë që ne mbajmë për një kohë të gjatë edhe që na lodh gjatë ditës dhe gjatë javës. Në Fjalët e Urta 12:25 thotë: shqetësimi në zemrën e njeriu e rrezon atë. Megjithatë, Zotin Jezu Krisht ju premtoi ndjekësve të tij të Gjoni 14:25. Unë po ju lë paqen, po ju jap paqen time. Unë po ju jap, po jo si e jep bota. Zemra juaj mos u trondit dhe mos u friksoft. Jezusi i foli këto fjalë ngushëlluese në ditën e tij më të vështirë, në cilën ai u përball në tokë, natën përpara kryqëzimit të tij. 7 herë fjala e Perëndisë në dhjetën e re na thotë që Perëndia është Perëndia i paqes. Kjo paqe mund të jetë përvoja jonë e vazhdueshme si të krishterë, për çdo të krishterë, madje edhe në mes të sprovave, madje edhe në këtë situatë në cilën ne po kalojmë. Por çështja që shtrohet është si. Mesazhi që dua të ndaj me ju sot është nga letra e apostullit Paul drejtuar Kishës në Filipi, është një letër që ne kemi studiuar gjatë kësaj jave, dhe tema kryesore e kësaj letre është gëzimi. Pra Jezusi është gëzimi ynë. Gëzimi nuk varet nga rrethanat e mira, por nga marrëdhënia jonë me Zotin. Jezu Krishti madje na jep neve paqe edhe në mes të vuajtjeve. Gëzimi ynë është prania frymërore e Zotit. Por një pyetje që mund të shtrojmë me një herë është çfarë është gëzimi? Gëzimi është siguria e thellë që Perëndia ka të gjitha gjërat nën kontroll për të mirën e besimtarit dhe lavdinë e tij, dhe prandaj gjithçka është mirë, pavarësisht se çfarë po ndodh. Pra ky është një përkufizim i gëzimit që na ndihmon neve të kuptojmë se si ne mund të jetojmë në rrethanat në cilën ne ndodhemi. Por në mënyrë të veçantë, mesazhi që unë dua të ndaj me ju sot është nga Filipianëve kapitulli 4, vargjet 6 deri në 9, si të mos shqetësohemi, por të përjetojmë gëzimin dhe paqen e Zotit. Në fakt, vargjet që vijnë pak më përpara, vargje 1 deri në 5 të Filipianëve kapitulli 4, ne gjejmë 6 shtylla të qëndrueshme ose të qëndrueshmërisë shpirtërore të jetës së krishterë. Në fakt, më lejoni që t'i ndaj ato me ju. Pra, në këtë kohë, edhe në çdo kohë, ne jemi thirrur të qëndrojmë në Zotin. Pavarësisht çfarë po ndodh, ne duhet të ecim në dashurinë e Krishtit, të ecim në lavdinë e Krishtit, për lavdinë e tij, të ecim në qëndrimin që kishte Krishti, vargjet 2 dhe 3, nëse mund të shikoni nga ekrani, ecim në gëzimin e Krishtit, pavarësisht nga situata në cilën ndodhi Krishti, ai ecim në gëzim, ecim në hirin e tij, hiri i tij është mjaftueshëm, dhe ecim në praninë e Krishtit, pra Krishti është i pranishëm kudo në jetën tonë. Por ky është mesazhi që gjejmë në varg 1 deri në 5. Por ne do të ndalemi faktikisht të vargjet 1 deri në vargjet 6 deri në 9, edhe apostulli Paul ndërkohë që u shkruan këtë letër Filipianëve, Filipianët po shqetësoheshin për gjëra të ndryshme, si për ndjekja, ata po shqetësoheshin për apostullin e tyre të dashur, për pastorin e tyre të dashur, për Palin, ata po shqetësoheshin për Apafroditin, ata po shqetësoheshin për mësuesit e rrem, gjithashtu po shqetësoheshin edhe për mosmarrëveshjen që kishte në Kishë, që mund të sillte faktikisht për çarjen e Kishës. Edhe lista vazhdon. Megjithatë, apostulli Paul tani në këtë vargje, pra në vargje 6 deri në 9, ndihmon ata dhe na ndihmon neve edhe u flet atyre dhe na flet edhe neve si të mos shqetësohemi dhe si të kemi paqen dhe gëzimin e Zotit.
Kështu që çfarë ne do bëjmë është do lexojmë vargjet 1 deri në 9 si fillim fare dhe pastaj do të shikojmë në mënyrë të veçantë vargjet 6 deri në 9. Le të lexojmë këto së bashku, unë shpresoj që ju keni hapur Biblat tuaja dhe ndiqni nga Filipianëve kapitulli 4, vargjet 1 deri në 9. Unë do lexoj nga ekrani. Prandaj o vëllezër të mi të dashur dhe fort të dëshiruar, gëzimi dhe kurora ime, qëndroni kështu në Zotin, o shumë të dashur. I bëj thirrje Efodis, i bëj thirrje gjithashtu Sintikës, të jenë të një mendje në Zotin. Të lutem edhe ty shok i vërtet, ndihmoj ato që kanë luftuar me mua në Ungjil, edhe me Klementin dhe me bashkëpunëtorët e mi të tjerë, emrat të cilëve janë në librin e jetës. Gëzohuni gjithnjë në Zotin, po ju them përsëri, gëzohuni. Zemërbullësia juaj le të njihet nga të gjithë njerëzit, Zoti është afër. Dhe vargjet që ne do shikojmë së bashku sot janë Filipianëve pra 4, vargjet 6 deri në 9. Mos u shqetësoni për asgjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë në anë lutjes dhe përgjërimesh me falënderim. Dhe paqja e Perëndisë që ja ta kalon çdo zjuarësie, do të ruajë zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Së fundi, vëllezër, të gjitha gjërat që janë të vërteta, të gjitha gjërat që janë të ndershme, të gjitha gjërat që janë të drejta, të gjitha gjërat që janë të pastra, të gjitha gjërat që janë të dashura, të gjitha gjërat që janë me famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt, dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto mendoni. Ato gjërat që keni mësuar, marrë dhe dëgjuar nga mua dhe patë në mua, i bëni dhe Perëndia i paqes do të jetë në ju. Dhe të lutemi së bashku që Perëndia na flas sot përmes këtyre vargjeve. Po atë dashëllor ne vim në praninë tënde të shenjtë, edhe falenderojmë atë që kemi këtë mundësi të përsëri të mblidhemi jo si zakonisht, jo në këtë sallë ku ne jemi, por që të mblidhemi në vendet ku jemi, në familjet tona dhe përsëri të ndjekim fjalën tënde. Po atë dashëllor ne lutemi që në këtë kohë që ne ndodhemi, përsëri të vazhdojmë të prezantojmë dritën tënde, vazhdojmë të prezantojmë mesazhin tënd, të përcjellim mesazhin tënd te njerëzit e humbur, por tani o Zot lutem që ti të na flasësh përmes fjalës tënde. Na fol përmes saj në mënyrë të veçantë situatën në cilën ne ndodhemi që paqja jote të banojë në zemrat tona dhe o Zot ne të shikojmë ty të si vepron dhe na përdor neve dhe ndryshon jetën tona përmes edhe këtyre situatave në cilën ne ndodhemi. Kërkojmë këtë gjëra në emrin e çmuar të Krishtit. Amen. Mirë, mesazhi që ne do të shikojmë së bashku nga këto vargje është një përmbledhje e shkurtër se zakonisht që ne bëjmë, le të mos shqetësohemi për asgjë, por me besim në çdo rrethanë te Zoti ynë sovran, i mirë dhe i urtë. Për çdo gjë, le të lutemi me besim dhe falënderim, dhe të mendojmë dhe veprojmë sipas fjalës së Zotit. Atëherë paqja e Perëndisë do të ruajë zemrat dhe mendjet tona, dhe Perëndia e paqes do të jetë me ne. Dhe në fakt nëse do ta bënim çik më të shkurtër këtë mesazh, këtu në këto vargje gjejmë 3 përbërësit kryesorë të gëzimit dhe të paqes së Zotit. Shqetësimi, pra shqetësimi që është një mënyrë natyrore e përgjigjes tonë ndaj situatave të vështira, pra këtë shqetësim, pra përgjigjen e gabuar ndaj rrethanave të ndryshme, le ta zëvendësojmë me lutjen, të menduarit dhe të vepruarit e duhur sipas fjalës së Zotit. Pra edhe një herë, lejoni të ndaj qartë me ju. Pra shqetësimin le ta zëvendësojmë me lutjen, me të menduarit dhe të vepruarit e duhur sipas fjalës së Zotit. Dhe konkretisht ne do të shikojmë këto 3 përbërës kryesorë, pra lutjen e duhur, të menduarit e duhur dhe vepruarit e duhur. Dhe premtimi që ne kemi është që ne do të ruajë Perëndia mendjet dhe zemrat tona dhe Perëndia i paqes do të jetë me ne. Le të shikojmë pra si fillim fare, le të shikojmë pikën e parë. Pra në vend të shqetësimit, çfarë duhet të zëvendësojmë shqetësimin? Së pari lutja e duhur. Pra lutja e duhur, shpresoj që ju mund të shikoni nga ekrani, edhe mund të shikoni secilin prej këtyre, por le të ndalemi pra mos u shqetësoni për asgjë. Pra ky është urdhërimi që ne kemi nga Zotin Jezu Krisht dhe përmes apostullit Paul dhe ai çfarë ne zëvendësojmë është me lutjen e duhur. Pra lutja e duhur. Vargjet 6 deri në 7. Spari, ajo çfarë ne duhet kuptojmë është që shqetësimi është mosbesim te Zoti. Vini re. Çfarë thotë? Mos u shqetësoni për asgjë.
Edhe vjen re që është urdhërim nga Zoti dhe është një urdhërim që ne mund ta mbajmë, mund të bindemi me hirin e tij. Dhe çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që shqetësimi është mëkat. Shqetësimi është po aq mëkat sa edhe gënjeshtra, sa edhe vjedhja, sa edhe sharja, sa edhe kurvëria, sa edhe tradhtia bashkëtorë apo çdo mëkat tjetër që ne e dim nga fjala e Perëndisë. Pra shqetësimi nuk është një mëkat i pranueshëm. Në thelb shqetësimi është mëkat sepse është mungesë besimit te Perëndia. Shqetësimi është ateizëm në fakt në praktik. Shqetësimi është të jetosh sikur Zoti nuk ekziston. Sikur Zoti nuk është sovran mbi çka që është çfarë duke ndodhur. Shqetësimi e imagjinon të ardhmen të errët, të tmerrshme. Edhe në fjalët e një predikuesi ai thotë që shqetësimi duket që është një dëshirë e fortë për diçka e shoqëruar nga frika e pasojave që nuk do të plotësohet dëshira jonë. Pra vjen re, kjo dëshirë përfshin diçka që ne e vlerësojmë, gjëra të tilla që mund të jenë paraja, mund të jenë marrëdhëniet, mund të jenë situata nga të ndryshme në të cilat ne ndodhemi, por është një dëshirë që na kontrollon neve. Pra shqetësimi është besimi i gënjeshtrave për Zotin dhe situatën. Shqetësimi është vjedhësi i gëzimit në Zotin. Shqetësimi është paralelizuesi, sepse jo vetëm na bën të fokusohemi te vetja, dhe jo vetëm që na pengon të përmbushim përgjegjësinë dhe detyrat që ne kemi, por bëhemi të padobishëm për të tjerët, sepse ne paralizohemi nga çfarë po na ndodh dhe duke mos qenë në gjendje të jemi njerëzit e Perëndisë për të dashur të tjerët dhe për të ecur në fjalën e Perëndisë. Shqetësimi pra na pengon të përmbushim përgjegjësinë dhe misionin që ne kemi si besimtar. Shqetësimi vjedh paqen tonë. Megjithatë, shqetësimi është i mirë nga ana shpirtërore, sepse pavarësisht se ne jemi urdhëruar të mos shqetësohemi, përmes shqetësimit Perëndia na ndihmon edhe të kuptojmë se çfarë është dëshira që na kontrollon neve. Dhe na ndihmon të shikojmë mosbesimin ton. Pra shqetësimi është ndihmues nga ana shpirtërore, por nga ana tjetër, me lejoni të rregjë vëmendje që shqetësimi ka edhe pasoja fizike. Kur ne jemi të shqetësuar, nuk jemi në formë, jemi të irrituar, jemi të zëmëruar, kemi madje djersitje, rrahje të shpejta të zemrës, dhimbje në kraharor, lodhje, dridhje, nervozizëm, mungesë vëmendje, mungesë kujtese, marrje fryme, rënje flokësh, interesante apo edhe rënje flokëve, rënje në pesh, panik, paralizë, i pavendosur, dhimbje stomaku, ulçur, pra sforcim muskujsh, pagjumësi, tension i lartë, ha ushqime si mbëlsira në mënyrë të pakontrolluar, i jep makinës si i çmendur, pra vjen re një sër efektesh që ka shqetësimi tek ne. Por më lejoni të kujtoj që fjalët e apostullit Paul që gjejmë te Filipianëve kapitulli 4, vargjet 6 deri në 9, në këto vargje ne shikojmë që këto janë duke jehuar në fakt fjalët e Zotit tonë Jezu Krishtit te Mateu 6, vargji 25 deri në 33. Dhe Zotin Jezu Krisht, bariu ynë i mirë, na jep në 5 arsye pse ne nuk duhet të shqetësohemi. Edhe unë fakt ju inkurajoj që të merrni kohë që t'i lexoni këto vargje, pra Mateu kapitulli 6, vargji 25 deri në 33, dhe aty, siç thash, Jezusi na jep 5 arsye pse ne duhet të shqetësohemi. Spari, nëse Perëndia kujdeset për zogjt dhe lulet, ai sigurisht që kujdeset për ne, për ty. Mateu 6, 26, 28, 30. Pastaj së dyti, shqetësimi nuk ka vlerë sepse nuk ndryshon asgjë. Pra ne mund të shqetësohemi sa të duash, por nuk ndryshon asgjë. Mateu kapitulli 6, vargu 27 dhe vargu 34. Pastaj shqetësimi është paganizëm dhe është diçka që nuk u përket ndjekësve të Jezu Krishtit. Pra nuk është praktik e besimtarëve. Mateu 6, 31-32. Pastaj së katërti, Perëndia është ati ynë qiellor, pra në çdo situatë ne do kuptojmë që Perëndia është ati ynë qiellor, ai madje i di të gjitha nevojat tona, përpara se ne t'ia bëjmë të ditur, dhe le të kemi besim tek ai që ai është ati ynë dhe është Perëndi sovran dhe lejon gjithçka për të mirën tonë. Pastaj së fundit, te Mateu 6:33, Perëndia do të sigurojë gjithçka që ne kemi nevojë, ndërkohë që ne jemi duke kërkuar së pari dhe mbi të gjitha Perëndin, mbretërinë e tij dhe drejtsinë e tij. Por me lejoni të them këtë gjë, që kur ne jemi duke u shqetësuar, ne nuk po besojmë që Perëndia është sovran, nuk po besojmë që Perëndia është i mirë, dhe Perëndia nuk është i urtë. Pra ne nuk besojmë që ai ka në kontroll situatën.
Ne nuk po besojmë tek mirësia e tij, nuk po besojmë te njohuria dhe urtësia e tij, që ai është i plotfuqishëm dhe që Perëndia nuk bën gabime. Pra, a jemi duke ecur në besimin që pavarësisht se çfarë është duke ndodhur, Perëndia ka gjërat nën kontroll. Dhe ai ka lejuar këto gjëra për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij, sado e vështirë që ne t'i kuptojmë. Dhe më lejon t'ju tërheq gjithashtu vëmendjen që kur ne jemi duke u shqetësuar, çfarë po bëjmë? Ne po besojmë të vetja. Ne po themi, si mund ma bëj Perëndia mua këtë? Si mund ta lejoj Perëndia këtë? Unë jam një njeri i mirë, unë jam një njeri më i mirë se sa të tjerët. Unë besoj te Zoti, unë lutem, unë lexoj Biblën, shkoj në kishë, unë i shërbej Zotit. Edhe madje ka njerëz besimtarë që thonë që Perëndia nuk do që këto gjëra të ndodhin në jetën tonë. Pra si mund ndodhin mua këto gjëra? Nuk e meritoj këto probleme, nuk e meritoj këtë situatë në cilën unë ndodhem. Unë meritoj në fakt të jemi lumtur. Pra të gjitha gjërat që ne besojmë por që nuk janë të vërteta. Pra ne po besojmë që ne jemi të mirë dhe nuk besojmë që Perëndia që është i mirë dhe që ai është sovran dhe i lejon këto gjëra për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij dhe që ai gjithçka që na jep është si një favor i tij ndaj nesh në Jezu Krishtin. Pra besimi ynë te Zoti si dallohet? Besimi ynë te Zoti dallohet në situata të vështira, në situata të vështira si kjo. Dhe në situata të tilla të vështira dallohet se ku është më të vërtet besimi ynë. Dhe jetë edhe pyetja themelore që ne mund të kemi këto ditë dhe një pyetje që na mungon neve, që na mundon neve, është si mund të mos shqetësohemi. Kur apostulli Paul ju thot Filipianëve mos u shqetësoni për asgjë, në fakt po thot është një diçka urgjente, ndaloni së shqetësuarin menjëherë. Perëndia po na thot neve përmes apostullit Paul, sot mos u shqetësoni për asgjë. Nuk ka asgjë të madhe që Perëndia nuk mund të mos kujdeset, nuk ka asgjë që ai do të lejojë që nuk është për të mirën tonë. Pra gjithçka që është duke ndodhur, pavarësisht se vështirë, pavarësisht se ka sjell kufizimin e jetës tonë, pavarësisht ka ndryshuar stilin e jetës tonë përsëri, Perëndia synon që përmes saj të na bëjë mirë në jetën tonë. Nëse ne vërtet kërkojmë Perëndin, kërkojmë fjalën e tij dhe interpretojmë gjithçka që është duke ndodhur përmes fjalës së tij. Apostulli Paul mbani mend që ishte vetë në burg kur ai po shkruan këtë letër. Ai megjithëse gjatë gjithë jetës së tij ka qenë rrethana të vështira. Dhe ai kishte kaluar nga situata nga më të paimagjinueshme për ne, edhe ju mund të shikoni faktikisht në fakt le të shikojmë së bashku tek e dyta Korintasve, kapitulli 11, vargjet 23 deri në 33. Pra e dyta Korintasve, kapitulli 11, vargjet 23 deri në 33, dhe në këto vargje apostulli Paul përshkruan jetën e tij, në gjërat që ai kaloi në jetën e tij, megjithatë ai përjetoi paqen e Perëndisë. Pra, ndërkohë që apostulli Paul po i thot këto fjalë, nuk po i thot diçka që ai nuk ka kaluar vetë vështirësi, pra që ai nuk e din se çfarë ne po kalojmë. Dhe asnjë nga ne nuk ka kaluar gjërat që ai ka kaluar, edhe përsëri me hirin e Perëndisë ne mund të përjetojmë pra paqen e Perëndisë. Le të shkojmë pra siç thash e 2 Korintasve 11 vargjet 23 deri në 33. Dhe apostulli Paul këtu është duke bërë krahasimin midis apostujve të rrem dhe edhe tij, dhe shërbesës së tij dhe shërbesës së tyre, dhe ja shikoni siç thotë. Janë shërbënjës të Krishtit? Po, flasi pa mend. Unë më tepër, në mendime më tepër, në goditje te mase, në burgje më tepër dhe shpesh në rrezik për vdekje. Pra vini re, apostulli Paul thotë në rrezik për vdekje. A jemi në rrezik për vdekje? Pastaj thotë, nga Juden mora 5 herë nga 40 kamxhik pa një. Asnjëri nga ne nuk ka kaluar situatën që të rrihet me kamxhik. Pastaj thot 3 herë më ran me shkop, 1 herë më vran me gur, 3 herë përjetova anithyrjen. Kalova një natë e një ditë në thellësi, në udhëtime të shpeshta në rreziqe lumenç, në rreziqe kusarësh, në rrezik nga bashkëadhetarët, rreziqe nga ana e paganëve, rreziqe në qytet, rreziqe në shkretir, rreziqe në qytet, rreziqe midis vëllezërve të rrem. Në mundim e lodhje, shpesh në pa gjumë, në uri e etje, shpesh herë në agjërime, në të ftohtë dhe në të zhveshur. Përveç këtyre gjërave të jashtme,
ajo që më mundon çdo ditë është kujdesja për të gjithë kishat. Pra vini re, duke kaluar nga të gjithë këto rreziqe, por megjithatë mbi këto gjëra ai po kujdeset për kishat. Kush është i dobët e unë s'jam. Kush skandalizohet dhe unë s'përvëlohem. Nëse duhet të mburrem, do të mburrem me ato dobësisë time. Perëndia është ati i Zotit ton, Jezu Krisht, që është i bekuar për jetë, e di që unë nuk e njeh. Në Damask, qeveritari mbretit Reta e ruante qytetin në Damaskve sepse donte të më zinte. Edhe nga drejtarja më zbritën në përmur, në një shport dhe shpëtova nga duart e tij. Pra vini rest se si apostulli Paul përshkruan jetën e tij. Pra çfarë po ndodhte. Dhe ai di fare mirë se çfarë do thotë si të mos shqetësohemi, si të ndalojmë së shqetësuar. Dhe ky është një urdhërim që na vazhdon nga vetë Zotin Jezu Krisht, se si të ne të mos shqetësohemi në çdo situatë, madje në situatën në cilën ne ndodhemi. Pra, edhe një herë, pra gjëja e parë themelore në cilën ne duhet kemi parasysh në këtë situatë është që të mos shqetësohemi, sepse ne kemi çdo kapacitet, çdo gjë shpirtërore që në Jezu Krishtin që të mos shqetësohemi. Pastaj, pika e dytë e rëndësishme është lutja e besimit. Po në vargun 6, apostulli Paul thotë: por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë me anë lutjesh dhe përgjërimesh. Pra vini re, nëse shqetësimi dhe frika janë përgjigje natyrore ndaj problemeve, ndaj situatave në të cilën ne ndodhemi, vini re që lutja për çdo gjë është përgjigje frymërore. Dhe te Filipianëve mbani mend 4:5 apostulli Paul ka thënë: Zoti është afër. Zoti është afër teje. Prandaj ndalo së shqetësuari. Ai është mjaftueshëm në çdo situatë, edhe në situatën në të cilën ne ndodhemi. Ne jemi gjithmonë në praninë e tij. Te Psalmi 145:14 thuhet: Zoti është pranë gjithë atyre që e kërkojnë, pranë gjithë atyre që e kërkojnë në të vërtetë. Pra në vend që të shqetësohemi duke i folur vetes për gjërat që janë duke ndodhur, apostulli Paul po thotë se shkoni tek Perëndia dhe hapni zemrën tuaj. I tregoni atij se çfarë po ndodh, në vend që të ankohemi vetes tonë apo të tjerëve, le të flasim me Perëndin për çdo gjë. Pra lutja është shprehje e besimit tonë te Perëndia. Prandaj le të shprehim besimin tonë te Perëndia si? Përmes lutjes. Por jo duke mbështetur te vetja apo duke mbështetur tek të tjerët. Te Fjalët e Urta kapitulli 3, vargjet 5 deri në 6 thuhet kështu: Ki besim tek Zoti me gjithë zemër dhe mos u mbështetni në gjykimin tuaj, pranoje në të gjithë rrugët e tua dhe ai do të drejtojë shtigjet e tua. Tani apostulli Paul tek Filipianëve kapitulli 4, vargu 6, përdor 3 sinonime për lutjen. Lutje, përgjërime dhe parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë. Pra Perëndia mbani mend që është Ati ynë qiellor, ai që na ka dashur dhe na don edhe aq shumë, sa ka dhënë birin e tij të dashur. Ai kujdeset për ne, ai është kujdesur për problemin tonë më të madh dhe ai me të vërtetë dëshiron që të na dëgjojë, ashtu siç një baba i mirë do të dëgjojë fëmijët e tij. Në thelb apostulli Paul po thotë: paraqituni përpara Perëndisë, parashtrojeni kërkesat tuaja me lutje, me përgjërime pra Perëndisë. Po pse ne duhet të bëjmë të njohur kërkesat tona Perëndisë kur Perëndia tashmë i di ato? E vërteta është që ne duke i sjell shqetësimet tona përpara Perëndisë, jemi duke hapur zemrën tonë përpara Perëndisë. Pra, marrëdhënia jonë me Perëndin nuk është thjesht marr dhe jep, nuk është thjesht një marrëdhënie për të marrë, por është një marrëdhënie e vërtetë që ne flasim realisht me Perëndin ton ku ndodhen, çfarë po ndodh. Pra ne shprehim besimin ton, pritshmërinë ton ka Ati ynë qiellor, që është një Zot sovran, është një Zot i mirë dhe pafundësisht i urtë. Pra kur ne po shkojmë përpara Zotit me shqetësimet tona, ne po reflektojmë gjithashtu për arsyet tona, për cilët ne jemi shqetësuar, na ndihmon neve të kuptojmë shqetësimet tona. Dhe këto shqetësime ne i çojmë përpara Perëndisë. Siç thot apostulli Pjetër tek e para Pjetrit kapitulli 5 vargu 7, gjithë merakun tuaj hidheni mbi të, sepse ai merakosë për ju. Pra kur ne shkojmë tek Perëndia me kërkesat tona, ne po varremi plotësisht. Dhe kjo është po varremi plotësisht te Zoti, dhe kjo është çfarë ne duhet bëjmë. Dhe në njëjtën kohë ne sigurohemi që ai njeh dëshirat tona më të thella. Pra le t'ia themi atij çfarë po ndodh në këtë situatë. Pra ne kemi këtë privilegj. Këtë privilegj kaq të madh që ne mund të shkojmë në çdo kohë në praninë e Perëndisë dhe për çdo gjë mund të drejtohemi Perëndisë. Madje vetë Jezusi Krishti, Zoti ynë, ai është ndërmjetësuesi ynë i vazhdueshëm përpara Perëndisë. Pra me anë të Krishtit
Ne jo vetëm jemi pajtuar me Perëndin, jo vetëm kemi paqe me Perëndin, por ne kemi një marrëdhënie personale me Perëndin. Dhe këtë marrëdhënie personale ne shprehim duke sjellë përpara Perëndisë kërkesat tona, lutjet tona, përgjërimet tona. Edhe në mënyrë vazhdueshme ne vazhdojmë të shkojmë tek ai me anë të besimit. Pra, çfarë po na nxit apostulli Paul? Po na nxit neve që të shkojmë në praninë e Perëndisë me besim dhe me shpresë tek Perëndia që është sovran, i mirë dhe i urtë. Pra çfarë po thotë? Ndaloni së shqetësuari, por lutu me besim Perëndisë. Pra, në vend të shqetësimit, që është modësim të Zotit, ne lutemi me besim, por së treti ne lutemi me falënderim. Vini re, thot apostulli Paul, si sjellim kërkesat, lutjet tona dhe përgjërimet tona përpara Perëndisë, me falënderim. Ne jemi shpesh duke lutur, por nuk përjetojmë paqen e Perëndisë. Pse? Arsyeja është se ne po shkojmë deri te lutja, por nuk jemi duke falënderuar Perëndin për çfarë është duke ndodhur, për situatën në cilën ne ndodhemi. Si e dim neve në fakt që po ecim me besim tek Perëndia? Si e dim në fakt ne që po lutim me besim? Nëse ne po falënderojmë Perëndin për situatat dhe problemet që ne ndodhemi, ne po reflektojmë besim tek ai. Sepse në mes të problemeve tona, në mes të situatës në cilën ne ndodhemi, Perëndia është sovran dhe është në kontroll të gjitha gjërave dhe ai është i mirë dhe ka lejuar të gjitha këto për të mirën tonë, për të mirën e kishës tonë, pavarësisht të vështirësitë që ka sjellë. Pra lutja në vetvete është shprehje e besimit tonë tek Perëndia dhe ne e tregojmë këtë besim duke e falëndëruar dhe duke lavdëruar Perëndin që është i denjë për të lavdëruar dhe falëndëruar për çdo kohë, në çdo situatë. Perëndia po na vën neve në provë dhe ai na zbulon neve përmes provave që ne ndodhemi për të parë ne çfarë ka në zemrat tona, çfarë ka vlerë më shumë për neve, çfarë është gjëra më e rëndësishme për neve dhe ku është besimi ynë. Dhe ai na zbulon madje edhe mendimet tona, na zbulon neve edhe dëshirat tona. Dhe Zoti ynë sovran synon që të na arrisë neve, të na bëjë mirë përmes gjithë situatave që ne ndodhemi. Dhe me lejon t'ju kujtoj të ligji për të rirë kapitulli 8:2, Perëndia përmes Mojsiut t'ju kujton izraelitëve në lidhje me sprovat që u ka dërguar atyre si populli i tij. Dhe shikoni çfarë Mojsiu i thot izraelitëve. Kujto thot gjithë rrugën që Zoti Perëndia yt të ka bërë të përshkosh për 40 vjet në shkërtir. Pse? Që ti të ulesh kokën, të vihesh në provë për të ditur se çfarë kishte në zemrën tënde dhe nëse do të respektoje apo jo urdhërimet e tij. Pra provat në cilën ne ndodhemi, pra si për ashtu për izraelitë dhe për ne janë për të kuptuar çfarë ka në zemrat tona. Do t'i bini me Perëndisë apo jo. Dhe ne të përulemi. Me lejon t'ju kujtoj gjithashtu Jozefin. Jozefin e shitën vëllezërit e tij, pastaj u trajtuan në mënyrë të padrejtë nga Potifari dhe gruaja e tij, që Potifari e futi në burg që besohet për gati 10 vjet në mënyrë të padrejtë, siç na tregohet neve te libri i Zanafillës. Por te Zanafilla 5:20, ndërkohë që Jozefi është duke reflektuar çfarë kishte ndodhur dhe Perëndia kishte qenë me Jozefin gjatë gjithë kohës, ai thot, ndërkohë që po flet me vëllezërit e vet, ai thot, ju thot, kur më shitet mua, kishit qëllim të keq, por Perëndia kishte qëllim të mirë. Pra Perëndia është sovran edhe në situatë më të vështirë. Pra Perëndia është sovran kur lejoi që Jozefi të shiten nga vëllezërit e tij. Perëndia kishte qëllim të mirë. Pra situata që ne ndodhemi është e vështirë, por Zoti ka synim të mirë për jetën tonë, për rritjen në besim tek Perëndia. Më lejon të kujtoj gjithashtu jetën e Davidit. Davidi u ndoq nga Sauli. Por më lejon të kujtoj edhe Psalmi 119, vargu 65 dhe 72, dhe në mënyrë të veçantë vargun 71, ku psalmisti thot: "Ka qenë një mirë për mua të jemi pikëlluar, që kështu të mësoj statutet e tua." Pra Perëndia është sovran dhe i mirë edhe në mes të sprovave, dhe ai është pranë nesh. Zoti është afër nesh. Pra nëse nuk besojmë që Perëndia është sovran, i mirë, ne nuk do të lutemi me falënderim. Dhe në fakt, urdhërimi që ne gjejmë tek para Thesalonikës 5:18, po nga apostulli Paul është: "Për çdo gjë falënderoni sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju." Pra ky është vullneti i Perëndisë për ne vëllezër dhe motra, edhe në situatën në cilën ne ndodhemi, që ne të falënderojmë Perëndin jo për çfarë është duke ndodhur, por që përmes asaj çfarë është duke ndodhur, Perëndia
është duke synuar të na bëjë mirë nëse ne përgjigjemi si duhet, jo me shqetësim, por duke pasur besim tek ai, duke shkuar tek ai dhe duke kërkuar që ne të rritemi përmes kësaj situate. Pra falënderimi është pjesë thelbësore e jetës tonë të krishterë. Nëse ne nuk po falenderojmë Perëndin për problemet tona, për situatat në të cilën ne ndodhemi, nuk po ecim me besim. Në fakt ne po mëkatojmë. Të jesh krishter do thotë të jesh mirënjohës. Kur do herë që ne parashtrojmë kërkesat tona përpara Perëndisë, le t'i parashtrojmë ato me falënderim, le të vim tek Perëndia me mirënjohje se kush është Perëndia, me mirënjohje çfarë ai ka bërë, me mirënjohje çfarë është duke bërë përmes edhe situatës në të cilën ne ndodhemi dhe çfarë ai do të bëjë. Ne shprehim besimin përmes falënderimit, dhe është për asaj çfarë po ndodh dhe çfarë ne po kalojmë dhe që ai ka lejuar për të mirën tonë. Dhe në fakt të gjithë ata që nuk e njohin Zotin tonë Jezu Krisht si Zotin dhe shpëtimtarin e tyre, ata megjithëse njerëzit, pra megjithëse këta njerëz e dinë që ka një Zot, Bibla thotë që nuk e falenderojnë dhe nuk e lavdërojnë atë si Perëndi, siç thuhet në Romakëve 1:21. Pra mos mirënjohja është karakteristikë kryesore atyre që nuk e njohin Zotin. Të ecësh me besim do thotë që jemi mirënjohës çdo ditë për gjithçka, sepse ai është Perëndia dhe aty në qiellor dhe ai po vepron të gjitha situatat dhe gjithçka që është duke ndodhur për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Pra ne jemi mirënjohës që Zoti na ka shpëtuar, Zoti po na shpëton, po na shndërron dhe Zoti do të na përlevdojë në Jezu Krishtin një ditë për lavdinë e tij. Te Kolosianëve 3:17 apostulli Paul thotë qartë, dhe për çdo gjë që të bëni, me fjalë apo me vepër, t'i bëni në emrin e Zotit Jezus, duke falendëruar Perëndin atë nëpërmjet tij. Pra mirënjohja dhe falënderimi është përgjigjja e duhur e besimit tonë tek Perëndia dhe është një përgjigje e duhur ndërkohë që ne mbushim me frymën e shenjtë dhe ne ecim me frymën e shenjtë, siç thuhet te Efesianëve kapitulli 5, 18-20 apo Galatasve 5:22. Pra çdo gjë e mirë, le të kemi parasysh, është dhuratë nga Perëndia. Dhe Perëndia është i mirë edhe është bujar, siç thuhet te Jakobi 1:17. Mungesa falënderimit do të thotë që ne po jetojmë si idhujtar, që do thotë që çfarë është e rëndësishme për ne, nuk është jeta jonë me Perëndin, marrëdhënia jonë me Perëndin, por janë gjëra të caktuara që vijnë në rrezik nga situata në cilën ne ndodhemi, dhe kështu që ne nuk po ecim me besim, me mirënjohje ndaj Perëndisë dhe në situatën në cilën ne ndodhemi. Pra që përjetojmë paqen e Perëndisë. Siç thotë apostulli Paul, le të shkojmë tek Perëndia dhe le të afrohemi atij me lutje, me falënderim për çfarë tashmë kemi marrë nga Perëndia, çfarë është ai duke bërë në këtë situatë në cilën ne ndodhemi, që ai po lejon për të mirën tonë shpirtërore, për shënderimin dhe rritjen tonë madje edhe për njerëzit tjerë të afërm që ndodhen për shpëtimin e tyre, për mbar kombin, për mbar botën. Pra Perëndia gjithmonë është duke synuar të mirën gjithçka që ai lejon, megjithëse ne nuk kuptojmë gjithçka që është duke ndodhur. Kur ne lutemi me besim dhe me falënderim, ne shprehim që ne jemi të gatshëm të nështrohemi Perëndisë dhe vullnetet e tij në çdo situatë, çfarëdo qoftë ajo situatë. A jemi ne falëndërues për çfarë Perëndia ka bërë në jetën tonë, çfarë ai po bën dhe do të bëjë, dhe çfarë na ka bërë neve, çfarë kemi marrë prej tij dhe çfarë ai do na bëjë neve në Jezu Krishtin në mënyrë përfundimtare kur ai të kthehet. Pra mirënjohja dhe falënderimi është pjesë thelbësore e jetës tonë të krishterë, pavarësisht nga rrethanat të cilën ne ndodhemi. Nëse lutemi me besim dhe me falënderim, çfarë premton Perëndia sipas Filipianëve kapitulli 4, vargu 6. Në fakt, vargu 7. Se mbaruam me vargu 6. Le të shikojmë vargu 7. Perëndia premton që paqja e tij do të ruajë zemrat dhe mendjet tona. Pra vini re premtimin e mrekullueshëm që gjejmë te Filipianëve 4:7. Paqja e Perëndisë që i të kalon çdo zgjuarësie do të ruaj zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Pra vini re në vargu 7 këtë premtim të mrekullueshëm që pavarësisht nëse marrim ne kërkesat për cilën ne lutemi, apo jo, paqja e Perëndisë që i të kalon çdo lloj zgjuarësie apo çdo lloj njohurie do të ruaj thot zemrat dhe mendjet tona. Pra ky është premtimi i sigurt nga Perëndia. Dhe nuk është thjesht një dëshirë e mirë. Pra nëse ne duam të përjetojmë këtë paqe e Perëndisë, ne do të përjetojmë ndërkohë që ne afrohemi Perëndisë në këtë mënyrë. Dhe ne do ta përjetojmë atë pavarësisht nëse marrim atë çfarë ne jemi lutur, pavarësisht nëse jemi lutur apo jo sipas vuajtjeve të Perëndisë.
Pra përmes besimit në Jezu Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, ne kemi këtë paqe nga Perëndia dhe paqja e Perëndisë do të jetë me ne dhe thot është fryt, si thuhet te Galatës, është fryt i frymës së shenjtë. Në jetën e atyre që ecën me besim dhe falënderim ndaj Zotit ton Jezu Krisht. Pra, ndërkohë që ne ecim me besim, me falënderim, e shprehur në lutje, besimi dhe lutje mirënjohje, falënderimi për gjithçka që duke ndodhur, Perëndia premton që paqja e tij do të ruajë zemrat tona. Dhe vjen re këtu shprehja paqja e Perëndisë do thotë që kemi të njëjtën paqe që ka vetë Perëndia, që gëzon vetë Perëndia. Perëndia nuk ka asnjë shqetësim në qira fjala. Kjo është paqja që Zotin Jezu Krisht premtoi ndjekësve të tij te Gjoni 14:27 që unë referova në fillim të predikimit. Pra Zotin Jezu Krisht, madje te 2 Thessaloniqët 3:16 thuhet që është Zoti i paqes. Dhe ai vetë është paqja jonë, siç thuhet Efesianëve 2:14. Pra Perëndia premton këtë paqe që është paqja që ai përjeton vetë. Pastaj shpreha që thotë që i të kalon çdo zjuarësie, do thotë që paqja e Perëndisë është aq e mrekullueshme sa ne nuk mund ta imagjinojmë, që të kalon çdo lloj imagjinate njerëzore. Edhe me fjalët e një autorie, ngushëllimi nuk është mungesa e problemeve. Pra vjen re, ngushëllimi nuk është mungesa e problemeve. Pra ne mendojmë që të ngushëllohesh apo të kesh paqe është mos kesh probleme. Por ngushëllimi është prania e Perëndisë në mes të problemeve. Perëndia është besnik në mes të problemeve. Edhe me lejon t'ju tregoj një histori që besoj ju e keni dëgjuar më parë, nuk e di sa për ju e mbani mend, historinë e autorit të këngës që ne këndojmë her pas here, kur aqja vjen si lum. Kjo këngë është shkruar nga Oratorio Spafford, që ishte një biznesmen dhe i krishterë i devotshëm nga Chicago, është miku ose ishte miku i afërt i një gjulltarit të njohur, Dwight Moody. Ai kishte investuar shumë në pasuritë e palujshme dhe ai brenda një nate humbi gjithçka. Por jo vetëm kaq. Mbas humbjes së pasurisë, ai humbi edhe djalin e tij. Por nuk ishte e gjitha. Ai më mbas për të ndihmuar bashkëshortën dhe 4 vajzat e tij që të largonin vëmendjen nga çfarë kishte ndodhur, vendosi që të çojë ata në një udhtim për në Angli. Në momentin e fundit ai vetë duhet qëndronte se diçka e papritur doli dhe tha që ata të niseshin përpara atij dhe ai do të vinte më vonë. Ai nisi gruan dhe 4 vajzat e tij. Por ai çfarë ndodhi është që anija që ato kohëtonin pësoi një problem gjatë rrugës. Dhe çfarë ndodhi është që 4 vajzat e tij u mbytën. Spaffordi mori më vonë një anije dhe vajti tek vendi pikërisht ku ishte mbytur anija dhe kishte humbur jetën 4 vajzat e tij. Pikërisht në atë vend ai u frymëzua të shkruante himnin që ne këndojmë kur paqja si lum. Pra Perëndia na jep paqe që te kalon çdo imagjinat njerëzore. Tani vjen të shprehja paqja e Perëndisë do të ruaj zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Fjalë për fjalë është paqja e Perëndisë do të qëndrojë si një roje rreth zemrave dhe mendjeve tona. Fjala do të ruaj përdorej më saktë për skuadrën e ushtarëve që dërgoi të ruante një qytet nga sulmet. Apostulli Paul po e përfituron paqen e Perëndisë si një garnizon ushtarësh që ruan zemrat dhe mendjet e Filipianëve, si një garnizon që ruan mendjet tona. Dhe Filipianët atko ruaj nga një garnizon romak, dhe ata duhet ta kenë vlerësuar këtë mënyrë se si apostulli Paul po ju tregon për paqen e Perëndisë që ruan zemrat dhe mendjet e tyre. Tani çfarë do thotë që do të ruaj Perëndia, paqja e Perëndisë do të ruaj zemrat dhe mendjet tona. Në Bibël fjala zemër i referohet në mënyrë figurative qendrës së kontrollit të gjithë qenies tonë njerëzore, nga ku dalin të gjitha mendimet dhe gjithçka, dhe me mendje referohet menduarit ton. Pra, të dyja shprehjet së bashku do thotë që paqja e Perëndisë do të ruaj neve në tërësi, edhe ndjenjat dhe të menduarit ton. Perëndia na ruan edhe zemrat dhe mendjet tona në mes të situatave të vështira. Pra me hirin e Perëndisë dhe lavdi e Perëndisë që ne mund të përjetojmë paqen e Perëndisë në çdo moment.
Dhe në fund fare vini re që apostulli Paul thotë në Krishtin Jezus. Kjo shprehje gjithmonë është e rëndësishme në Krishtin Jezus, do thotë që paqja e Perëndisë ju premtohet të gjithë atyre që kanë njohur Jezu Krishtin si Zot dhe shpëtimtar dhe që vazhdojnë të ecin me besim tek Ai. Zoti Jezu Krisht vdiq dhe u ngjall ditën e tretë dhe ne jemi bashkuar me të si Zoti ynë i kryqëzuar dhe i ringjallur. Vetëm përmes besimit në Krishtin ne kemi këtë paqe me Perëndin, ne jemi pajtuar me Perëndin, por edhe vetëm përmes besimit është shprehur në lutjen në lutje dhe kërkesat për gjithçka tek Perëndia dhe me lutje mirënjohje ne ecim me besim tek Perëndia dhe paqja e Perëndisë thotë ruan zemrat tona. Paqja e Perëndisë mund të përjetohet vetëm përmes Jezu Krishtit, besimit tek Ai. Vëllezër dhe motra, merrni zemër dhe mbajini mend premtimet e Perëndisë që na janë dhënë në Krishtin Jezus. A jemi ne në këtë moment, ne jemi duke dëgjuar këtë mesazh apo duke parë, a kemi ne një marrëdhënie shpëtuese me Jezusin, Zotin dhe shpëtimtarin? A është ai Zoti dhe shpëtimtari i jetës tonë? Pra çfarë bëjmë? Pra ne zëvendësojmë shqetësimin që është përgjigjja e gabuar ndaj problemeve, e zëvendësojmë me çfarë? Me lutjen e duhur, me lutjen me besim dhe me falënderim dhe paqja e Tij do të ruajë zemrat dhe mendjet tona. Por jo vetëm kaq, por vini re se çfarë na thuhet në vargun 8. Si duhet jetë menduari ton i duhur? Pra kemi lutjen e duhur, por gjithashtu duhet kemi të menduarit të duhur. Pra duhet të ripërtërim mendjen tonë sipas fjalës Perëndisë në çdo situatë, në mënyrë që të njohim paqen e Perëndisë. Dhe shikoni vargun 8. Së fundi vëllezër, të gjitha gjërat që janë të vërteta, të gjitha gjërat që janë të ndershme, të gjitha gjërat që janë të drejta, edhe me radhë, dhe ju shpresoj që keni Biblën përpara, por vini re që kjo nxitje mund të merret tani si një nxitje e përgjithshme e jetës tonë të krishterë, pra që është e vërtetë që ne duhet të ripërtërim në mënyrë të vazhdueshme jetën tonë, ta riprogramojmë mënyrën se si ne mendojmë çdo ditë në përputhje me fjalën e Perëndisë. Prandaj është e rëndësishme që ne çdo ditë duhet shkojmë te fjala e Perëndisë për të menduar sipas mendimeve të Perëndisë që na zbulohen në fjalën e Perëndisë, dhe veprojmë sipas çfarë na zbulohet nga Perëndia në fjalën e Tij, që është vullneti i Tij. Por mendoj se në mënyrë më të ngushtë apostulli Paul po e lidh këtë mënyrë të menduarit në mënyrë të veçantë, si një kon që zvoglon, te vargu 8 është duke na thënë në mënyrë të veçantë që kur ne jemi duke kaluar në situata të ndryshme, pra në çdo situatë ne duhet mendojmë sipas fjalës së Perëndisë, por në mënyrë të veçantë kur ne jemi duke shqetësuar, duhet të zëvendësojmë mendimet tona të gabuara me mendimet sipas fjalës së Perëndisë. Kjo është pak ka shumë çfarë duke na thënë apostulli Paul në vargun 8. Pra në kohë vështirësish, në këtë kohë në cilën ne po kalojmë, është e rëndësishme që ne të ripërtërim mendjen tonë sipas fjalës së Perëndisë. Prandaj është e rëndësishme që ne, ndërkohë që ne jemi në këtë situatë, nuk duket se kemi shumë gjëra të bëjmë jashtë shtëpisë, edhe tendenca tundimi është që të shikojmë televizor apo të rrim Facebook apo gjëra të ndryshme, por gjëra më e mirë është që ne të lexojmë fjalën e Perëndisë. Të ripërtërim mendjen sipas fjalës së Perëndisë, të kuptojmë fjalën e Perëndisë. Perëndia po na jep një mundësi që ne të jemi më shumë në fjalën e Tij, të ripërtërim mendjen tonë në fjalën e Tij. Prandaj ne duhet ta bëjmë në mënyrë të veçantë në këtë situatë që ne ndodhemi. Dhe vini re, së pari së fundi thot apostulli Paul, vëllezër, të gjitha gjërat që janë të vërteta, këto mendoni. Pra të gjitha gjërat që janë të vërteta, pra në situatat në të cilën ne ndodhemi, situata vështira, jemi të prirur të mendojmë gjërat çfarë? Pa të vërteta. Edhe më lejo të jap një shembull mjaft interesant. Kur populli i Izraelit po hynte në tokën e premtuar, nga frika e përballjes me armonent, ata thanë kështu. Edhe e gjejmë te ligji për të rinj 27. Pra Zoti mbani mend që po i çonte popullin e Tij në tokën e premtuar. Dhe shikoni se çfarë po besonin izraelitët. Zoti na urren, për këtë arsye na nxorri nga vendi i Egjiptit për na dorëzuar në duart e amorenjve dhe për ta shkatruar. A ishte vërtet kjo? Jo. Kjo është çfarë ata më mendonin, të shqetësuar nga çfarë me këtë do përballeshin, me armikun që ato përballeshin, dhe ato po murmurisnin që Zoti i urrente, që Zoti nuk i donte dhe që Zoti do të shkatronte ata, dhe prandaj kishte sjell aty në tokën e premtuar, kur në fakt premtimi i Perëndisë ishte për t'i futur në tokën e premtuar. Predikuesi i njohur Martin Lloyd Jones shkruan mjaft saktë, ndjenjat tona janë duke kërkuar gjithmonë të na kontrollojnë. Dhe nëse nuk e kuptojmë, ato padyshim do ta bëjnë këtë. Rreziku është ju nënshtrohemi ndjenjave tona dhe të lejojmë
ato të na diktojnë, të qeverisin dhe të na zotërojnë neve dhe të kontrollojnë tërë jetën tonë. Pra vini re, ndjenjat tona nuk duhet të lejojmë që të kontrollojnë çfarë është duke ndodhur. Pastaj, ju mund të lexoni edhe Psalmin 73. Psalmisti filloi të kishte zili të pabesët dhe fillon të besojë të pavërteta për Zotin. Lexojeni Psalmin 73. Filloi të dëshonte nëse Zoti është i mirë, që shpëtimi i tij ishte i kotë, që jo besimtarët ja kalojnë mirë. Vetëm kur ai shkoi në praninë e Perëndisë, atëherë kuptoi që po besonte të pavërteta dhe atëherë kur ai shkoi në praninë e Perëndisë, ripërtëriu mendjen e tij sipas fjalës së Perëndisë dhe kuptoi që nuk ka asgjë të mirë përveç Perëndisë. Prandaj edhe ne kur ndodhemi në situata të vështira si kjo, që ne po kalojmë, ne fillojmë të dëshojmë kush është Perëndia. Ne dëshojmë çfarë është duke bërë Perëndia. Ku është Perëndia në këtë situatë? Dhe fillojmë të besojmë të pavërteta rreth tij, rreth vetes, rreth botës, rreth situatës. Prandaj duhet të mendojmë ato gjëra që janë të vërteta, të ripërtërira sipas fjalës së Perëndisë, pra është e rëndësishme që ne duhet të kalojmë kohë sa më shumë tek fjala e Perëndisë, të forcojmë mendimet dhe veprimet tona sipas fjalës së Perëndisë. Dhe te fjalët e urta 23:7 thuhet që një njeri është ashtu siç ai mendon. Po si duhet mendojmë ne? Sipas fjalës së Perëndisë. Mendimet pra kanë rëndësi. Ne si njerëz kemi prirën të jemi përtac, kemi prirën të jemi dembel, të mos marrim kohën mjaftueshme për ta mbushur mendjen tonë me fjalën e Zotit. Me lejon t'ju kujtoj Psalmin 119:9-11. Si mundet një njeri të bëjë rrugën e tij të pastër, duke ruajtur me fjalën tënde? Të kam kërkuar thot me gjithë zemrën, mos më lejo të devijoj nga urdhërimet tua. Pse? E kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time të mos më katoj kundër teje. Pra është e rëndësishme që ne ta njohim fjalën e Perëndisë, që të mos më katojmë ndaj Perëndisë në mënyrë të veçantë në këtë situatë. Pra duhet ta bëjmë që qëllimshëm në fjalën e Perëndisë të jetë në mendje dhe zemrat tona, po si, duke mbajtur përmendësh. Zotin Jezu Krishtin pastaj na kujtonte Gjoni 17:17. Atë që ndërojnë në të vërtetën. Fjala jote është e vërteta, pra ne duhet të meditojmë dhe duhet të banojmë në gjërat që janë të vërteta. Edhe në vazhdim ai apostulli Paul na tregon çfarë duhet mendojmë dhe banojmë. Të gjitha gjërat që janë të ndershme, të drejta, të pastra, të dashura, që janë në famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto mendoni. Pra këto janë gjërat që ne duhet mendojmë, po si? Këto i gjejmë tek fjala e Perëndisë. Pra prirja jonë është përballë problemeve, përballë vështirësive, të mendojmë gjërat që nuk janë të vërteta, gjërat që nuk janë të ndershme, gjërat që nuk janë të drejta, të pastra, të dashura dhe me famë të mirë, qoftë për Perëndin, qoftë për veten, qoftë për të tjerët. Edhe me lejon t'ju ndihmoj pak. Kur dikush bën diçka të padrejtë ndaj nesh, ne njëherë fillojmë të mendojmë jo në mënyrë të drejtë. Mendja jonë fluturon kudo, nuk mendojmë më të mirën për atë. Prandaj ne vazhdimisht kemi nevojë që në çdo situatë të cilën ta riprogramojmë mendjen tonë sipas fjalës së Perëndisë, në mënyrë që paqja e Zotit të ruajë zemrat dhe mendjet tona. Mendimet e pavërteta, të padrejta, të papastra, të padashura janë një mënyrë që ne na thirret në situata të tilla të pendohemi dhe të zëvendësojmë ato me mendime që janë të vërtetshme dhe në fakt mendoj se të gjitha mendimet që janë të pavërteta, që nuk janë të ndershme, që nuk janë të drejta, që nuk janë të pastra, që nuk janë të dashura, që nuk kanë famë të mirë dhe që nuk kanë virtyt ato. Këto mendime që ne jemi duke menduar janë arsyeja dhe burimi dhe shkaku që ne jemi të shqetësuar. Dhe që Perëndia po na trazon neve përmes tyre që ne duhet të mendohemi. Edhe në këtë moment, a kemi ne mendime që janë të pavërteta, që nuk janë të vërteta, që nuk janë të ndershme, që nuk janë të drejta, të pastra, të dashura, për të tjerët, që nuk kanë famë të mirë, që duhet të zëvendësojmë ato sipas fjalës së Perëndisë, që ne duhet të mendohemi. Ato janë burimi shkryesor i shqetësimeve tona dhe kjo është çfarë na mungon neve në këtë situatë. Dhe së fundit, ne jo vetëm që duhet të zëvendësojmë shqetësimin me lutjen e dur, me mendimet e dura, por e fundit është që ne duhet të zëvendësojmë me veprimet e dura. Argument 9. Ato gjëra që keni mësuar, marrë dhe dëgjuar nga mua dhe pat në mua, i bëni dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Që të përjetojmë pra këtë paqe të Perëndisë që ruan zemrat dhe mendjet tona, ka rëndësi që jo vetëm të lutemi si duhet, jo vetëm që të mendojmë si duhet, sipas fjalës së Perëndisë, por të veprojmë sipas fjalës së Perëndisë. Filipianeve apostulli Paul thotë që u kishte mësuar dhe
kishin marrë prej tij nga mësimet e tij, kishin dëgjuar dhe kishin parë nga shembulli i vet apostullit Paul. Filipianët, pra duke parë, duke praktikuar këto gjëra, do të përjetonin thotë paqen e Perëndisë dhe Perëndia i paqes do të jetë me ta. Por ne ku e gjejmë mësimin, ku e gjejmë shembullin e apostullit Paul? Përsëri kemi të fjalën e Perëndisë. Fjala e Perëndisë është e tëra, fjala e tij është shkruar për mësim, për bindje, për ndreqje dhe për rritjen tonë në shëndetin që ne si njerëz të Perëndisë të jemi të përsosur, tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë, siç thuhet 2 Timoteu 3:16-17. Prandaj çdo ditë ne duhet sigurohemi çfarë? Që po veprojmë sipas fjalës së Perëndisë. Në këtë situatë në cilën ne ndodhemi, apo veprojmë neve sipas fjalës së Perëndisë, apo lutemi, apo mendojmë, apo veprojmë sipas fjalës së Perëndisë, udhëhequr nga fjala e Perëndisë. Nëse ne nuk po mendojmë, nuk po veprojmë sipas fjalës së Zotit, veprimet tona janë burimi i shqetësimeve dhe prandaj ne duhet mendohemi. Te Romakëve 15:4 thuhet, sepse të gjitha gjërat që u shkruan në të kaluarën u shkruan për mësimin ton, që me anë të këmbguljes dhe të ngushëllimit të shkrimeve të kemi shpresë. Pra përmes shkrimeve, përmes ngulmimit, këmbguljes, ne kemi ngushëllimin e shkrimeve. Të mendojmë sipas shkrimeve, të veprojmë sipas shkrimeve. Dhe pastaj tek e para Korinthëve 10:11 thuhet, dhe të gjitha këto gjëra u ndodhen atyre si shembull dhe janë shkruar për paralajmërimin ton për ne që jemi në mbarim të epokës. Pra gjërat që janë shkruar përpara janë shkruar për paralajmërimin ton. Fjala e Zotit është shkruar për të mirën tonë që ne të mësojmë si të jetojmë çdo ditë. Përsëri le të mbajmë mend se në çfarë do rrethan që ne ndodhemi, le të mbajmë mend premtimin e Perëndisë, një premtim i rëndësishëm që është mirë të mbajmë mend tek e para Korinthëve 10:13. Asnjë tundim nuk u ka gjetur juve, përveç se tundimi njerëzor, por Perëndia është besnik dhe nuk do të lejojë t'ju të ndojë përtej fuqive tuaja, por me tundimin do t'ju japet rrugdalje që ju mund të përballoni. Pra vini re, situata në cilën ne ndodhemi, si mendoni, është një situatë e pazakontë? Jo, fjala e Perëndisë thotë që është një situatë e zakonshme, që nuk është një situatë që nuk e kanë kaluar njerëzit e Perëndisë, nuk është një situatë që nuk flet fjala e Perëndisë, është një situatë që Perëndia është përsëri besnik ndaj nesh dhe i premton që ne nuk do të ndohemi përtej fuqive tona dhe bashkë me situatën ai do të jap një rrugdalje. Pra ne duhet jetojmë në mënyrë praktike vëllezër dhe motra sipas fjalës së Perëndisë. Siç thot Zotin Jezu Krishtin te Gjoni 13:17, po ti dini këto gjëra, të lumtur jeni nëse do t'i bëni. Pra si të mos qetësohemi, nëse veprojmë thot sipas fjalës së Jezusit. Të lumtur jeni nëse do t'i bëni, do të praktikoni këto gjëra. Pastaj te Gjoni 15:11 Jezusi thot përsëri, këto gjëra ju a kam thënë që gëzimi im të qëndrojë në ju dhe gëzimi juaj të jetë i plot. Pse na është shkruar në gjitha këto gjëra që ne gjejmë në fjalën e Perëndisë? Janë shkruar që për të mirën tonë, janë shkruar për gëzimin tonë, që ne duke menduar sipas tyre, duke vepruar sipas tyre, të kemi gëzimin e Zotit tonë Jezu Krisht, të kemi paqen e tij. Dhe e vërteta është që ne do të mbytemi nga shqetësimet, sepse nuk jemi duke menduar dhe duke vepruar sipas fjalës së Zotit. Pra nëse veprimet tona, mendimet tona nuk reflektojnë fjalën e Perëndisë, ne do të mbytemi nga shqetësimet. Kur ne nuk jemi duke menduar si duhet dhe vepruar si duhet, paqja e Perëndisë nuk do të ruajë zemrat dhe mendjet tona. Njerëzit humbasin mendjen sepse nuk mendojnë dhe veprojnë si duhet. Pra ka një kufi, mendja jonë është bërë që të veproj, të mendoj dhe veprojmë sipas fjalës së Perëndisë. Pastaj apostulli Paul thotë, ato gjëra i bëni dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Pra Perëndia i paqes është me ne në vargun 7, Perëndia i paqes do të ruajë zemrat dhe mendjet tona dhe tani thotë Perëndia i paqes do të jetë me ju, që Perëndia është burimi dhe dhënësi i çdo bekimi të vërtetë, dhe Perëndia është i gatshëm dhe është në gjendje të na ndihmojë dhe të na shpëtojë neve plotësisht në çdo situatë në cilën ne ndodhemi. Perëndia vetë është me ne, Perëndia vetë do të jetë me ne. Perëndia është i pranishëm në jetën tonë për të na bekuar, për të na shpëtuar në Krishtin Jezus për lavdinë e tij. Dhe për ta sjellë në përfundim. Dhe motra, ne ndodhemi të gjithë në këtë situatë. Cili është urdhërimi i Zotit tonë Jezu Krisht përmes apostullit Paul, përmes apostullit tij? Mos u shqetësoni për asgjë. Por çfarë të bëjmë në vend kësaj?
Në vend kësaj, le të lutemi me lutjen e duhur, me lutjen e besimit dhe falënderimit, duke pasur parasysh premtimin që na jep, të mendojmë sipas fjalës së Perëndisë, të veprojmë sipas fjalës së Perëndisë. Pra le të mendojmë në këtë mënyrë. Kontrollo çfarë duke dëshiruar në këtë situatë. Kontrollo çfarë duke besuar, çfarë duke menduar, çfarë duke vepruar në këtë situatë. A është në përputhje me fjalën e Perëndisë? Shqetësimin pra zënsoje me lutjen e besimit, me lutjen e mirënjohjes, me mendimin e duhur dhe veprimin e duhur dhe çfarë? Cili është premtimi i Perëndisë? Paqja e Perëndisë do të ruajë edhe zemrat tona, edhe mendjet tona dhe Perëndia i paqes do të jetë me ne. Nëse nuk e njihni Zotin tonë Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, kjo është një mundësi që ju ftoj juve që të ktheheni tek ai. Sepse pa Zotin Jezu Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin tuaj, jo vetëm paqja e Perëndisë nuk do të ruajë zemrat dhe mendjet tuaja, por Perëndia i paqes nuk është me ju. Ju nuk keni vetë paqe me Perëndin. Ju jeni në armiqësi me Perëndin, jeni ndarë nga Perëndia, jeni vdekur në faje dhe mëkate. Jeni madje nën zemërimin e Perëndisë. Dhe Bibla thotë që vetëm përmes pendimit nga mëkatet dhe besimit në Jezu Krishtin, ne mund të kemi paqe me Perëndisë, ne mund të kemi paqen e Perëndisë, ne mund të përjetojmë paqen e Perëndisë. Dhe Perëndia e paqes do të jetë me ne. Kështu që ju ftoj kushdo që është duke parë, dëgjuar këtë mesazh, ju rast në emër të Zotit tonë Jezu Krishtin, që ju jeni një mëkatar nën zemërimin e Perëndisë dhe nën dënimin e tij, për shkak se ju jeni mëkatar dhe jetoni në mënyrë të pabindur ndaj autoritetet e tij çdo ditë. Dhe Perëndia nga dashuria e tij e madhe ka dhënë një shpëtimtar, ka siguruar një shpëtimtar, Zotin Jezu Krisht, prandaj të fton sot të vendohesh në mëkatin dhe vendosësh besimin tek Jezu Krishti. Dhe le të lutemi së bashku. Madje dashur, të falenderojmë për fjalën tënde, falenderoj që ajo është e mjaftueshme në çdo situatë, ti je mjaftueshëm, falenderoj që ti je Perëndi sovran në gjithçka që po ndodh në situatat tona, edhe në situatën në cilën ne ndodhemi, na jep neve hir o Zot që me hirin ton ne të mos shqetësohemi, të bindemi ty në këtë situatë, të ecim me besim, e mirënjohje me lutje, edhe të mendojmë sipas fjalës së Perëndisë, të veprojmë sipas fjalës tënde, dhe o Zot që në mënyrë që të vazhdojmë, pranojmë praninë, të përjetojmë praninë tënde, përjetojmë dashurinë dhe hirin tënde edhe në këtë situatë. Na përdor o Zot në këtë situatë për njerëzit tanë të afërm, për gjithë njerëzit që na rrethojnë. O Zot, ruaj gjithë njerëzit tanë, na përdor ne o Zot për shpëtimin e tyre, në ndihmonin e imi përfaqësuese tu të denjë, të prezantojmë dashurinë tënde, të prezantojmë të vërtetën tënde, të përcjellim vërtetën tënde, edhe lutem o Zot që njerëzit do të kuptojnë që kanë një rrezik më të madh se sa koronavirus. Që kanë një rrezik më i madh është dekje e përjetshme, ndarje e përjetshme nga Perëndia. Dhe lutem o Zot që të përdorësh këtë situatë për të njerëzit të reflektojnë që janë mëkatarë dhe ndarë, dhe ti na përdorësh neve si një popull pyet o Zot për